Zoja Ministre, me të thënë drejtën, unë të drejtova konkretisht për disa gjëra konkrete, mora i përgjigje përgjithësuese, mu duk sikur kisha ardhur ditën e parë të qeverisë për të shpalos programin e Ministrisë state, po e filloj nga pyetja drejt për drejt që më drejtove mu për aplikacionin e spiunëve elektronik. Jo, Zoja Ministre, nuk e shkarkoj atë aplikacion. Po të garantoj që në 90-ën jam ngritur për të përzarë spiun të sigurimit shtetit nga skema politike, nuk e di je apo si e di, edhe t'jesh e bindë që do të ndërmarr një nismë ligjore shumë shpejt, që t'i përzarë edhe nga kjo sallë dhe ato që kanë ngel. Boll spiun kemi pas nga 45 a 90-ën ti kërkon të bësh spiun elektronik, kur ke një administrat prej 1500 vetash administrata tatimore, dhe po aq gati 1000 kusur njerëz administrat doganore, dhe ju jeni të pa ngopur nga e kaluara aq nostalgjik sa kërkoni GBV vullnetar me shehit kuq polici private që dalit në loj makinat në rrugët, spiun vullnetar, informator vullnetar, thashe theme gji vullnetar, letër anonim shkrujtës vullnetar, jo më zonë, jo. 3.5 miliard euro, buxheti i shtetit në vit që shqiptarët paguajnë, ata 109.000 biznese, është për të majtë në kam një administrat, mbi 100.000 njerëz që të kontrollojnë, bëjnë detyrën e tyre. Hiq një dorë nga spiunët vullnetar, se nuk i çojnë as gjikundi. Me që më thatë për shellin, shumë mirë që vjen shelli këtu. Të vi edhe McDonald's-ja, të vi ku di unë Fordi, shala vjen Benzi. Por të vinë edhe të punësojnë shqiptarët, i shërbejnë ekonomisë këtij vendit. Të vinë paguajnë taksa këtu. Unë them pse e ke anullu këtë job i 100 milion euro, ti më thu mua kam pezullu. Imagjinojni po t'ishte një fakir, kishte 100.000 lekë të vjetra, evazion fiskale ose kontraband, sa bukur me një murut paketet cigareve më? Do t'a kishit fut në burgut. Si që arrestuat 23 administrator me aksion blitz, edhe t'i nëzore gjykata gjithë një nga një, sepse janë ata, cilët ju nga njëra dorë i keni dhënë 95% buxhetit shtetit tendra, edhe nga ana tjetër, nuk e di pse i tremët, a nuk ishin paguajtur haraqin, ase doni tremen ata të vendit. Zonë, kjo gjop këtu është e prillit 2019, e nuk është pak, i 100 milion euro. Po të pyes drejt për drejt, kush e kontrollon këtë kompani, bankersin? Më thuj sa herë kanë trokit tatimorët ke ky? Zero. Nga 109.000 subjekte që ka rubrika e Shqipërisë, i vetmi subjekt, 108.999 kontrollohen nga tatimet. Ju shkojnë xhandarët atje për i faturë për i ujtë gazuar. Te kjo jo, pse? Është mon kokoneshin kryeministri? Pse nuk shkojnë ato taksidarët ke kjo? Më thuj sa vjet ka kjo që ka dorëzuar bilanc financiar, 6 vjet nga 2013, një bilanc me mec që rri fjen tek AGBN-ja. Pse kjo kontrollohet nga AKPN-ja dhe 108.999 tjerë, kontrollohet nga administrata tatimore? Ku i çon kjo ato të ardhur? Ç'është kjo kompani që shet 750.000 ton naftë bruto ja shtetit me 285 euro tonin dhe 250.000 ton i shet këtu me $300 tonin? Ç'është kjo kompani që 15 vjet del me humbi dhe nuk e ka ligj i falimentit? Ç'është kjo kompani që eksporton rreth $400 milion jashtë dhe s'pagu 1 lekë vjetër tatim fitimi? Ke djeni, nëse s'pysim, thuj s'pysim, se ti s'ka arë këtu nga këta. Ka arë, se s'ka arë me votë, ka arë se t'ka njoft, nuk e di se kush t'ka njoft, dhe ka arë këtu. Ke 3 vendimet e institucionat shtetit, urdhë vendimin e AKPN-s, ku thotë zbato kontratën me kompaninë që i keni dhënë ju, për të mbuluar borxhet që keni mbartur vit pas viti, me 4 palduar, nga Taçi, Beso e Tosk Energji, dhe i thotë AKPN-s zbato kontratën, çon naftën bruto këtu. Që shqiptarë ta benet naftë pikë karburantit paktën 200-300 lekë më lirë. Jo, thoni ju. Kush është ky që shep më lirë jashtë dhe më shtrenjtë Shqipëri dhe dalka me humje, kush është interesi kësaj kompanie? Vetëm kontrabanda, vetëm evazioni fiskal. Vetëm ajo e shtyn që të shesim me çmim më të lirë me letra dhe të mos e japi këtë naftë bruto industrisë vendit. A di shqiptarë që ne konsumojmë në vit 650.000 ton naftë, edhe benzinë neto. E gjitha vjen me çmim, më të shtrejtë në Evropë, më të shtrejtë në rajon, nga perëndimi. Eksportojmë mbi 1 milion naftë tan bruto, që po ja ku janë inxhinier ato, ku është profesori nderuar. Po të përpunohet këtu dhe ka kapacitete, ajo naftë zgjer 400.000 ton, e kemi nevojë për të marrë 250.000 ton. Ai fermeri më zgjes, ta blejë 300 lekë më lirë naftën. Po të jetë tu. Po mahan dhe ato i mi punëtorë në punë atje, që ishin protestë, që dorë pas dorë, në çdo fushat, ja keni premtuar që do t'ja rregulloni atë problem. 850 veta i ka ai dhe 200 veta punojnë tjerë vërdall.
1.000 familjet Mallakasës, patosit tjerë. Ju thoni kemi kontrollu 517, unë po të pyes drejt për drejt me emër, nga këto kontrollet që keni bërë ju. Sa kontroll i është bërë atyre që ju kur ishit në opozit i qunit hajdut se punonin me Berishën, sot Basha i qunë oligarkë se punonin me ju. Me jep një emër nga ata 10-15 individ që kanë klabruar nga viti 2000 deri sot për 19 vitesh të gjithë buxhetin e shtetit shqiptar. Ma gjeni një. A kanë trokit tatimorët te kompanitë e famshme që morën këtu ata PPP-t e juja? Keni çu kontroll ke qikuria? Jo. Po kanë keja? Jo. Pse? Te qikuria bilancin financiar të vitit 2018 e ka deklaruar që ka fituar $1 milion. 2017 $870.000. Ju i thoni kjo kompani do investoj $256 milion të bëjë rrugën e Ballderenit. Me qa? Me gogla, ku i gjele kjo? Ke anë keja? Keni çu kontroll? Ja. Edhe kjo deklaron 1.100.000 fitim 2018, 1.200.000 2017. Dividend pa ndarëse, dajnë kur shqiptar dividend, se e keni çu 5% atë fitim, e mbartin, deri kur në rodhën qeverit, mësa ne, as i shtet, as i lloj qeverit, nuk i merr dorë lekë atyre. $4 milion gjithsej. Ju nuk çoni kontroll tu. Po ke këta grosistët që kanë pontilin e tjerë në Porto Romane, keni çu kontroll tu? Me që më thatë pikët e karburantit? Pasi ka 3 pika që nuk pas kanë kasë elektronike, po pas kanë kjo manivel. Po ato 3 që sjellin 650.000 ton nga jashtë, i keni kontrolluar një herë? Jo. Botë sikur e shpallti në kërkim, derisa u pajtuat me të, dhe këtu është vërtet, as i pikë si mëllët. Një nga këta 3 kompanitë më të fuqishme që kanë pikat e karburantit në Shqipëri. Urdhëku i ke nga administrata jote i ka marrën, po jo nëpërmjet atij aplikacionit spiun dixhital, por i ka marrë me kërkesë, siç takohet mua. Dhe unë nuk bëj spiunin dixhital, se thash ju rrejnë maksimum. Do të përpiqen fort të nxjerrë nga kjo sallë të spiun gjën këtu. $366 milion eksport bën kjo jotja, që i ke blloku gjobën. Pse ke blloku? S'ka mundësi likuidimi ky? Është fukara? Ka kalamajt pa bukë, ka ngel çatia pa vëndi? Zero tatim fitimi. Ti zguzon, shkosh dot atje. S'ka shku dot policia e shtetit për të zbartuar i vendim gjyqësor. Se e ka marrë man kokoneshën kërë ministrin e telefon, janë kthy policë në rrugët. E për këtë kam thënë, unë t'jap zheva për këtë, nëjt. Ti më thumë merre me unë them ka blloku makina motorën, ti thu nuk hedhin ujë fshirëset e xhamave. Ç'po nga me fshirëset e xhamave? Zoja ministre, unë do doja që ti pak në atë shkresë që ke bën, nëse me gjithmen e ke bën nga vetja, nuk të kanë urdhëruar, anulloje. Do doja që t'unë e kam kryq edhe me zonën Balluku, që nuk është këtu, edhe po s'është këtu, nuk kam qef flas, që të banit një ligj edhe për shellin nesër. Ne kemi patur në kohë të komunizmit 2.500.000 ton na bruta nxjerrësh nga këtu. Apo jo, profesor? Kështu që përpunojnë në atë industri që kemi, mani këto familje në punë, blen shqiptarët naftë më lirë, edhe paguhen dollarë tek arka e shtetit tonë. Ne nxjerrim 2 lekë për jashtë, 366 milion i nxjerr si eksport ky, edhe 400 milion tjerë nxjerrim se blejmë naftë nga ne që do të konsumojnë makinat tona këtu. Dakord jam unë që evazioni fiskal është prezent, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, patjetër. Se po të mos ketë fare evazion fiskal, çfarë nevoje ka për të marrë 3.000 vetëm punë tatimore doganore? Po të jetë se shqiptarët apo çdo vend qytetarët ndërgjegjësor, gjithë ata që merren me biznes kanë qef t'ia vjedhin 1 lekë shtetit. Kështu është natyrë njerëzore. Po të jetë se këta bëjnë sadaka, vetëm ky anë ka bën sadaka që do të fali tunel 600 metër me 23 milion euro shqiptarëve. E pa planifikuar nga qeveria, ky thotë bëj peshqeshun. Për atë punë është administrata timore, që t'i kontrolloj, por jo në mënyrë selektive, jo me aksion, jo me show, jo i fut në burg 48 orë sa të çojnë gjakën atje ku duhet çu dhe mos ai dalin një nga një. Edhe atje ku ju nxjerrin këto që arrestuat ju, i shani prokurorët gjyqtar, atje ku prokurori arreston një që është i akuzuar për evazion fiskal, për kontrabanda, për ku diun, për shpërdorim detyrë, më fal. Ju i çuani prokurorit për ta vrasë si ku diun, si qenin derë. E një di pil, mish nebri shkojnë edhe sallë gjyqit. Ati prokurori, pse? Sa arrestoj, një nga ata që ju pas ka dhemë shumë ju. Po këta, ishte, po e pajësori i lushjes. Qa ndryshon e i pajësori i lushjes nga ky pajësori i hipotekës së Durrësit? Qa, kush është? I nana i ka bo dhe, atë edhe këte. Të 2 qytetarë të Republikës Shqipërisë, të 2 duhet zbatojnë ligjet. Për këte e thoni prokurorit, ma e men që kemi për të bo. Për atë e thoni gjyqtarit, ma e men që kemi për të bo, pse nxore. Te e thoni pse e futat e pse nxore.
E di se është kjo punë, hyp se të vrava, zbrit se të vrava. Kështu që për të rrit investimet serioze të huaja, për ta rregulluar ekonominë aq sa të mundi, s'është në dorën tate. Për të thithë investitor tjerë serioz këtu, edhe shellit vi, edhe mund të vi dhe ku diun, kush do nxjerrë gaz do. Inshallah vjen dhe ajo e rafinerisë Texasit. Por duhet që mos pari pasuria kombëtare jonat mos bëhet mish për top, për të ngrohtë xhepat e zyrtarëve të korruptuar, edhe për të majmë kompani klienteliste që me letra i ndrojnë pronarë si mreti gratë, por në fakt pronar real kanë qeverinë e radhës. Merrni në konsiderat sugjerimin tim, i thojni shellit, bankersit, hellit a kushdo që të vi këtu, kinezo, kanadezo, qek, qatjet, që mos pari ne o zotrit do të majmë ta njerëz që janë këtu në punë, se për këta keni përgjegjësi. Po i dekdisni nga sytë kënd çdo ditë dhe qindra mijë shqiptar me valizë shkojnë në aeroport, ke qenë në aeroport, se hyn nga VIP-i ti. Shko kë shifin në aeroport që është atje, plot. Shif traget sa ikin. Për i vend punë ikin. Edhe atë mundësi që ke për ta marrë një fuqi punëtore në vend, ti bim shqen për hatër të një qëllimi, fitim prurës të individëve të kalbur që kanë punuar non-stop, jo vetëm të kjo, se ka ardhur 2004 kjo kompani që po të flasëm, por kanë punuar non-stop në gjitha llojet e qeverive. Ndaj zotëre ministre, nëse të pyet dhe administrata tatimore, nëse realisht e ke takrin për ta ushtruar atë kompetencë për cilën i ulën atë karrige, administratës tatimore mos jep urdhra dhe aksione, mos ta din televizor muj ngusht është muj pushimesh, duke na bën me daulle që ke arrestu këte dhe mas 48 orësh i pam që dolën, që pas ke hap 400-500 kompani call centeri nuk është kompani që përveç se pagave qesharake, siç është ajo e fasonit, nuk nge lexon ekonomisë dhe pasurisë pa lujshme të shqiptarëve në këtë vend. Ftillohuni dhe bëni një politikë mirë që shqiptarët kenë mundësi me pasuritë e tyre që kanë, që të kenë mundësi të ketë kushte lehtësuese për bizneset, që të mos jenë të seleksionuar bizneset, ai që nuk u jep haraçe me trast, të ndeshkohet, të dhunohet, të arrestohet e pastaj të dalin nga gjykata, pjesa tjetër të livallisi. 2 distributor nafta shkej atje në tek Porto Romano. Ke çu do të kontrollet, jam thuj i shifër, ça gjobe kanë ata? O pikat, asnjë gjë. Po pikat e mëdha atyre ja. Po këta oligarkët që kanë bërë 3 burgje privat, një mrapa Tekut, një atje tek Riviera e Jugut dhe një në Gjit Largjit. I ke kontrollu? Ja. Po këta tjerë që po bëjnë stadiume, ku diu, hece, tece, i ke kontrollu do të? Ja. Ke kontrollu i fukarat? Ja, ja. Shteti fort është kur i ve fre Azganit, ati që nuk pyet për shtetin. Po për të pamundmin, ata që lyp në rrugë atje, s'ka nevojë për shtetin. Për fukaran, për ata që pret 15 diçit. Për 36.000 arsimtarë që ka ky vend, po ata i keni tulati i detyruar me zorin zorë në votime. Këtyre 10-15 vetëm që ju blejnë si frangu pulën, dorë pas dore, gjitha që janë ullë këtë radhë tu. Ka 20 vjetë që i blejnë si qingjat. Hajde këtu krap i blejnë i qojnë i japin vilet i maton. Hajde këtu i blejnë i bëjnë hotelet i maton. I kontrollon dot. Amo qofte gjithë dhe lagje stemet i maton, që nuk pas ka i ujë sprint, nuk jap ka faturë tatimore. Atë të kape ke. Mos u merrni me të vdekmin. Ndaj zotëre ministre, unë nuk pash në as për gjobën që më thënë ke pezullu, pse çfarë drejtë ke ta pezulluar gjobën? Më thuaj një subjekt tjetër në kaq kohë sa je ministër ti shqiptar, që ti ke pezulluar gjobën. Po më gjetë i dytë, unë do të kërkoj falje. Ma thuaj herë. Pse vetëm ti? A ky që shet miliona. Të tjerëve ju thu shko atje ti. Ankoho sipas ligjit komision të apelit dhe përgjigjen që merr tek apeli do të shkojnë në gjykatë administrative së pranoj është në gjykatë administrative. Këti i thu jo ja pas të harxho kohë fare. Kështu që unë do doja një sinqeritet më të madh nga ju, ndoshta edhe nuk lejojnë, ti je e hapur dhe drejt për drejt, edhe të mash të njëjtin qëndrim si ministri financash dhe ato administrata që varen nga ti, tatimore dhe doganorja, e të mos bëni gjuhëti shtrigash mes bizneseve, trajtojnë të barabartë 109.000 biznese, se kush shumë e kush në pak, gjithë kontribojnë me mundin e djersën e tyre, mushin arkën e shtetit. Ato 3.5 miliard euro buxhet që mbledhin në vit nga taksat, është kontribut i gjithë së bashku atyre. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Murrizi, zonja ministre, nëse dëshironi ta merrni fjalën 3 minuta për të shprehur. Shumë faleminderit. Në fakt, unë isha shumë e kënaqur që pata këtë interpellant sot, sepse mendova që
Është një moment shumë i mirë për të ndarë gjithë procesin që kemi ndjekur dhe pa ndjekim. Nuk e dija që në përlan se isha për bankers, se do kisha ardhur me shifrat e bankersit, po herë tjetër mund t'jeni më i drejt për drejt në kërkesën tuaj. Dhe të dëgjoni pak argumentin që thash në momentin e parë. Edhe njerë thash, nuk kemi bërë falje. Në faqen tonë të webit ka një shpjegim që juridikisht një jurist e kupton shumë qartë këtë që sapo them. Dhe unë do t'ju ftoja që në qoftë se ju nuk downloadoni aplikacionin, nuk kuptohet është e drejta juaj, por mund të hapni faqen e webit ministrisë dhe të kemi një informacion më të sakt edhe juridikisht për çështjen bankers, të cilën sigurisht qytetarët shqiptarë do ta ndjekin në vijim, është një proces në vijim dhe konform të gjithë rregullave në mbrojtje të interesave të buxhetit të shtetit në radhë parë, jo të individit dhe as të biznesit vetëm në shkelje. Teknologjia ka avancuar, zoti Murrizi, dhe aplikacioni sot identifikon spiunët, që do thot nuk ka letra anonime, kështu që nëse ju nuk e downloadoni është përsëri problemi juaj, apo i kujdo që nuk pranon që të denoncoj shkeljet ligjit, por unë atë kohë nuk e kujtoj, më vjen keq. Megjithatë di them që identifikimi i gjithë personave që duan të kontribojnë bëhet i mundur nëpërmjet aplikacionit dhe është një obligim i shoqërisë, a dhe jo vetëm i shoqërisë, i të gjithë atyre që marrin para nga tatim paguesit për të luftuar informalitetin. Dhe nuk është me vullnet në disa shtete. Megjithatë në Shqipëri jemi prap tolerant në këtë aspekt. Emrat, më lejoni të them, nuk i njoh. Unë funksionoj në bazë matrice risku. Dhe fatmirësisht më ka sjell puna ime këtu. E shumë viteve. Dhe emrat e bizneseve që kontrollohen janë emrat të një administrate në nivel inspektimi në bazë risku. Unë si ministre nuk hyj tek emrat. Dhe çdo biznes i cili në fund të ditës është në shkeljet ligjit dhe në fund procesi e çon drejt arrestimit do arrestohet. Dhe nëse kanë shkelje administrata tatimore, do merret masa ndaj tyre. Dhe ju jeni i mirëpritur që të bëni çdo denoncim dhe çdo inspektimi të gabuar apo inspektori, edhe sikur jo nëpërmjet aplikacionit. Dhe kuptohet, unë nuk fola vetëm për konsultrat, fola për gjithë bizneset, nga karburatët e dërtimi. Faleminderit. Faleminderit, zonja ministre. Zoti Murrizin, nëse dëshironi fjala për ju 3 minuta. Po, zonja ministre, duke se ngatroni vetëm me konkurimin e dapit, ju ka marrë këtu me aftësinë time. Në administratën publike ka letra, ka konkurim. Kur ke qenë punë tjetër, nuk e di ku ke punu, mund kesh qenë me konkurim nga DAP-i. Këtu nuk e konkuru, ose po ke konkuru, më thuj me ke konkuru, në CV, që pas ke qenë 5 kandidat, edhe ti ke fitu për të qenë ministre e financave. Jo, jo. Ministrat nuk konkurojnë. Ministrat është vullnet politik i këtyre që kanë shumicën e votave këtej. Pse qysh tek e kanë gjykuar që të kanë pru ty aty? Nuk besoj që të kanë patë si vit, asë të kanë marrë në provim, biles që t'jem fara i sinqertun, 80% apo 90% e këtyre, kolegëve të mi deputet, asë kanë ditë fare, kanë patë televizor që e bo ministre financash, e kanë pritë shumë tjerë kur është shkarku ai ministri, biles i pjesë pa të mbledhë kostume, me idenë që do dilin televizor nesër si ministre, kështu që nuk je aty me CV, me kurrikull, me background, me historik. Je për të zbatuar politikat e kësaj mazhorance, cilat për fatën e keq, prej 6 vitesh, tjera kanë pretenduar gjatë fushatës elektorale, e në drejtim të kundërt kanë ikë për të realizuar ato premtime elektorale. Qeveria është vullnet politik, zonja ministre, nuk është kurrikull, nuk është konkurim, nuk është CV. Ndërsa, me që e ke merak fort, se po më duke si gjimnaziste, 18 vjeçë, nuk i ma ke men spiunët, pyet babën, apo çajën më të mëdhenj që kanë familje, pyeti çka ka qenë ai spiunlliku, letrat anonime, GPV, pyeti se i kanë vujt kurris. Edhe ata që kanë qenë atje lart, fare, i kanë vujt kurris. Kështu që unë nuk ta bëj, ti më thumu që pas kam bëjnë unë interpelancë për bankërsit. Jo, po të pyes me emrin. Këta oligarkët i ke kontrolluar apo them, këta që i thot Basha oligark. Sa janë nga 10-15 veta. Këta që kanë marrë 20 miliardë euro tendra nga viti 2000, i shkon do të raket do të nderë, ja. Për këte po të pyesëm. Ti më jep këtu histori, jo 2 me
pompa manuale, 2 nuk japin fatura tatimore, 1 ka kasën e prishur, 1 ka i të veqeli kamarierë student, pa regjistruar në punë që kamarierë në Shqipëri ti e di se si janë, edhe në zonë turizmit, vinë të hanën, të martën ti më pret puna e ikën se kanë në rrugë vend tjetër, kurën e gjenë Angli, mëse ne menej sa orela, menej ma unë duke ikë për halë vetë, ti e thu që këte ndë shkojnë për do. Këtyre ju shkojnë, do të po të pysë prapë, do të i përmend me emër. Këta që kanë investuar dhe që morin miliona e miliona eura nga tendrat, këta që nuk lajnë njëri tjetër që kanë bërë rrethin qarkut, ju shkojnë do të kontrol administrata jote? Jo, për fakirat nuk kam nevojë për. Fakirat, a di që ma vetëm e bukë s'ka nevojë për kontrol fare nga ti. Faleminderit. Faleminderit, zoti Murrizi, këtu mbyllet interpelanca e kërkuar.